projekt raportit, i gjatë, i detajuar, shumë planësh, për bërë një dokument, do thosh një gjithë përfshirës, ku ka një gërshetim të aspekteve teorike, doktrinë, jurisprudencë, vendase ndërkombëtare, gjykatë kushtetuese, Komision Venecia, praktikat vendeve të tjera, argumenta, fakte, dhe në këtë rast më lejoni të shpreh falënderime të veçanta zonjës Bushka dhe zotit Çarçani për këtë punë kaq voluminoze, edhe këtë trajtim shterues, brenda objektit të hetimit, të miratuar nga kuvendi i Shqipërisë, dhe të pasqyruar në këtë raport. Besoj që ju e lexua dhe kush ka dash të ndjekë mbledhjen e ka ndjekur, por ne që e lexuam raportin dhe sa herë që rikthehemi kuptojmë se ky raport nuk është thjesht një raport që i shkon kuvendit Shqipërisë dhe kolegëve deputet, por do të jetë një dokument studimi e kërkimi nga brezat të tërë të konstitucionalistëve, të kërkuesve, të akademikëve, të studentëve, qytetarëve të cilët duan të dinë dhe do të vlerësojnë qoftë parlamentarizmin, kuvendin, rolin që ka luajtur presidenti i vendit në një periudhë të caktuar kohe, dhe them që mënyra se si është hartuar argumenti, logjika, e justifikon edhe rëndësinë dhe sensibilitetin e çështjes, por edhe nga pikpamja e doktrinës, edhe e transparencës, por edhe modelit, e justifikon shumë mirë. Prandaj edhe një herë shumë faleminderit të dy kolegëve. Ky raport ka disa lidhje, dhe meraku që ka zoti Brau, kur tha që duhet përgatitur, në fakt ato janë të gjitha, lidhja 1, 2, 3, të gjitha. Të vetmi sugjerim që unë kam, është që kur referohemi tek pjesa përmbledhëse për nenet e shkelurat kushtetutës, duhet të citojmë dhe paragrafin, se jo i gjithë neni, për shembull, është i shkelur, por në një nen të caktuar, kur lidhet me pavarësinë e sistemit gjyqësor, të prokurorisë, me policinë e shtetit, ka një nen konkret, dhe ajo duhet theksuar. Pra, baza ligjore është bërë shumë mirë që është futur e plot, sepse për kolegët tanë në seancë plenare, është mirë ta kenë përpara të gjitha nenet e kushtetutës, të cilat janë cënuar nga veprimet dhe sjelljet e presidentit të Republikës, por për efekt të gjykimit edhe të saksimit, unë do doja që kjo pjesë të citohet tek baza ligjore. Gjithashtu më lejoni të falenderoj shumë edhe dy ekspertët. Kontributi i ekspertëve ishte me të vërtetë i dobishëm, doktrinë që ruajtën edhe profesionalizmin, integritetin, panshmërinë, por nga ana tjetër falënderime gjithë stafit të komisionit. Është bërë një punë shumë voluminoze dhe nuk ka qenë lehtë, dhe besoj që edhe për të dy relatorët, pa mbështetjen e stafit që kanë bërë dhe transkriptimet, edhe kanë mbledhur provat, edhe kanë i kanë përmbledhur dhe i kanë renditur ato, puna do të ishte edhe më e vështirë. Gjithashtu më lejoni edhe të falenderoj dhe kolegët këtu të komisionit të gjithë me për kontributin që kanë dhënë. Besoj që kemi një barë, kemi një përgjegjësi shumë të madhe që përtej forcave politike që ne përfaqësojmë, na u besua, na u ngarkua një detyrë. Besoj asnjëri nga ne nuk do donte të ishte pjesë e një komisioni të tillë hetimor, aq më tepër që është një komision i cili jeton figurën ose personin më të lartë në hierarkinë e shtetit, presidentin e Republikës, që duhet përfaqësoj unitetin, por kjo është dhe sfida dhe përgjegjësitë që kanë deputetët, ne personat që kur hymë në politikë, që jeta politike, procedurat parlamentare na vënë në pozita të tilla që të hetojmë me përgjegjshmëri, me profesionalizëm radhë parë, me integritet, raste të tilla që unë nuk do doja të kisha në karrierën time politike, të hetonim presidentin e Republikës dhe jo një herë, po dy herë. Në këtë kuadër besoj që
Me gjitha komente dhe sugjerime që ne kemi dhënë në zoti kryetar, që më shumë janë të teknikës, do një saksim ortografik e tjerë, raporti është i plot, dhe mendoj që mund t'i kaloj seancës plenare, dhe në këto kuadër, besoj që nuk kemi çfarë të shtojmë më tepër, përveç se t'ju shprehemi njërën dhe një relatorve, ekspertve, stafit, këshilltarve, e gjithë kujt tjetër, por një falendrim dhe çan dhe institucioneve. Institucionet që kanë vënë në dispozicion gjitha materialet, informacionet që shpesh edhe ne vetë na kishin kaluar, nuk i kishim pasur në vëmendjen tonë, gjitha të lloj dinamike edhe ritmin që ka pas. Unë shpreh mbështetjen për raportin edhe ftoj dhe kolegët ta mbështesim dhe ta përmbyllim këtë proces, pasi besoj që të dy relatorët ka nevoj t'i hedhin dhe syn e fundit për ta redaktuar dhe për t'i dhënë edhe nga pikpamja e drejtshkrimore gjithçka formën e duhur. Por raporti është i shkruar mirë, qartë, raporti i cili besoj të gjithë do t'i kthehemi pas sa kohësh për ta studiuar, e pse jo edhe për të ngritur, për punime e shkrimit.